Lart? Pse e nise në shkollën e muzikës? Më ka pëlqy muzika kur kom qenë e vogël, shumë. Edhe kom vallzu gjithë ditën, edhe kom këndu gjithë ditën, e kom pas një... Atëherë i kemi thonë termo. Ka qenë një ngrohse e madhe, kështu sa një tavolinë, edhe unë hipja mbi të, edhe vallzoja mbi të gjithë ditën. Gjithë ditën këndoja, vallzoja. Rrzohesha prap hypsha mbi të, këndoja, vallzoja, edhe më ka pëlqyer shumë, edhe shkova mandej shkollë muzikës. Po më rat. Si në Minecraft, ne me prish diçka veç prapë bëj, me prish prapë bëj. A Minecraft, po, ama kështu qysh me bëj. Kështu qysh me drejt. Kështu qysh në Minecraft. Edhe vetën e ndriçi pak. Edhe pak aktore, po. Se çire që zhvëdhëm. Hajde. One pe krasë Minecraftin, se veç që umron men që kom bu diçka, e jo më shpërthuj pri nervuz dhe se diri sa e kom gjithë. Halo se kom gjithë në njërën që shme ndrejq, a mo... E gjenë, më stani. Murat, a kime vetë Adeline në diçka, si fillim, sepse unë e di që ti ki shumë pyshtje. A, unë edhe që tashtë të mëron në disa në men. Hajde. Qysh një shti kur këndon? A, mas mirë si më botë. Qlirohna, komplet, nuk me ndoj ku gjëtë keqe. Mendoj vetë gjanat bukur atë, jëmë shumë e lirë, jëmë shumë që pëthuni jënë tash free, happy, stress free, edhe knaqëna, shumë knaqëna. A ka ndodha Adelina erë me nëjë koncert me Harru Tiksin e Kongës? Po, regullisht të ndodhë. Qështë jënë zirë? Oshtë e pabesushme, sarandu në i shkru i vetë Tiksit. Me kap, me shkru vetë, me këndu 20 vitet njëtin tekst, edhe me harru kjo veç mu mune të ndodhë. Edhe veç e shavallin t'i vëkshëtë. E pavesushme, ndo me thonë ndodhë. Gjithë mu ndodhë. A ju ndodhë juve për shambull të shkollë me harru nëjë tekst? A, mua më ka ndodhë njerë. Ty t'ka ndodhë? Ka klasa 3 të ishtë doshtë me mësu një vjerë. I shkollë në rrëth atë vëjot. Edhe në midjes vjeshës, një fjolla harrova dhe kumet pyk atë. Po më ratë. Une, në klasë 3, me një fisë Turqisë më duket, se që të shkolla jam është Turke, që atë e kina, kër jena kun të e festu, mu gjithëm lënë me shku se e di Turqishtën. Ka një dhut me mësu një vjeshtë vugël, amo aty ka posë shumë njerëz e stresi, më ka shdi me harru edhe da një gjithë kërgjë anisë me qërsh dhe dhe anisa me qërsh, se qështu muzë ma një nëse njerëz qëshin me mua, në gëmë qëfë kur njerëz qëshin. Edhe tani dhash mësu se haj që pëpër qështë. Edhe thash edhe mu kryro, pa ja me lëne. Jo, Murat që ke bu. Pak të një u këndrish ditë e njerëz me Murat. Mësu brengos, bile.